titujt kryesor të gazetave e mërkur 7 mars 2018, Gazeta Panorama. Flet ministri Klosi, vendimi ndalohet importi makinave para vitit 2009. Qeveria vendos ndalimin e importit të makinave të vjetra. Ministri Klosi, makinat e prodhuara para vitit 2009 do lejohen të hynë në Shqipëri. Zbulohen dokumentet për universitetet, Marku, familje mafioze drejton Universitetin e Tiranës, nepotizëm në Universitetin Bujqësor të Tiranës. PD nxjerr përgjimet për Artur Meçollarin, takimet e dreka me atasheun rus, debati në Komisionin e Sigurisë, Gjaçka ka certifikat të NATO-s. Jo negociata personale, Basha i përgjigjet patozit, bashkimi në kuvendin e PD-s, raporti punësimet në shtet 30% të paligjshme. Lista e Aluiznit, legalizimet, emrat e 1100 përfituesve që marrin tapin në Elbasan. Besnik Mustafa i zbulimi i burrit te biri i Adamit. Zgjedhjet në Itali, fundi i një bote të mbaruar, urimi që fajson, stina e zgjimit të negociatorëve të vjetër, sot më 7 mars s'dua të shkoj në punë, Gëzim Qendro, fëmia që jetoj një shekull. Shekulli, FMN pezulloni koncesionet, shefi i zyres së FMN-s në Tiranë Jens Reinke kundërshton projektin 1 miliard të Edi Ramës, paralajmërimi i organizmit financiar dhe këshilla për të mos dhënë kontrata të reja PPP. Arrestimi ish bosi i Kristalit, diploma false me 2500 euro. Arrestohet në flagrancë 69 vjeçari Ahmet Muça, si u rekrutuar Udina F për të kapur ish presidentin e universitetit privat. Opozita Basha Patozi debat online për partinë e re. Denoncimi dhoma amerikane tregtisë, shantazh i ri mbi biznesin. Kokaina me dorëzim të kontrolluar drejt Shqipërisë. Dea zbarkon në Durrës, kërkon praktikat e ndjekura mbi ngarkesën e kokainës së nisur nga Kolumbia. Flasin sërish punëtorët e arrestuar. Elbasan, Aluizni 1097 qytetarët që duhet të aplikojnë hipotekë. Luiza Myrtaj Nezha, reflektim për bashkëvuajtësit e mi mësues në këtë ditë feste. Analiza, mungesat e shumta në shkolla, pagesat e ulta, kreditet që blien me lekë dhe mësuesit që qëndron i heshtur përballë këtyre fenomeneve. Aktoria SBA jep 25.000 dollar për gjetjen e shqiptares Adea Shabani. Ushtaraku i detit PD zbulon takimet e Meçollarit me atasheun rus dhe kinez. Gazeta Shqiptare, 613 kg kokainë pse u vonua 2 javë kontenieri. Flet menaxheri i kompanisë Arbri Garden, u mbajt në portin e Livornos. Shqipëria letër porosin në Itali, informacion për procedurat e ndjekura për kontrollin e kamionit. Vin ekspertët e DEA-s për të verifikuar lëvizjet. Dramat e kujtim spa i voglit predikojnë shturje morale. Ekskluzive raport informacioni sekret 28 majt 1973. Sanie Baçova, cila është historia e gruas që zbuste kafshët e cirkut. Aluizni 1100 persona që kanë gati tapite shtëpive, lista e plot me pronarët. Task forca mjekësore ushtarake, çfarë ofrojmë? Stina e zgjerimit të negociatorëve të vjetër të paktit detar. Lëvizja brenda PD-s, Basha Patozit, rri larg personave me rekorde kriminale. Kryeministri shkarkon drejtorin e punësimit Artur Micko e mëron Elira Çaushin. Praktika si nda 1500 praktikantët e para universitarit si pas qyteteve. Shiste diploma për 2500 euro, pranga ish pronarit të Kristal Ahmet Muçaj. Shqiptarja.com, investigimi, tentakulat e Rusis, si u përzgjodh Basha si njeriu i duhur. Revista prestigjioze amerikane Mother Jones zbardh skemën si u përdor kreu i PD-s nga rusët për të destabilizuar Shqipërinë. Një kompani fantazëm me pronar rus pagoi 500.000 dollar në SBA për foto me Trump. Projekti 1 miliard euro FMN pezulloi një koncesionet, shefi i zyres në Tiranë Reinke mendon se nuk janë kushtet për menaxhimin. Prodhime, eksperti Begaj, tokat në fshat si zgjidhen mbi vendosjet. Karakurti, fshati më i pasur i shqiptarëve në Ukrainë, fshati që bën 1000 litra verë për familje, vazhdon pas 5 shekuj shtëruaj gjuhën shqipe. Ata propagandojnë origjinën etnike shqiptare. Trafiku, kokaina, linja Ekuador-Shqipëri, 4 aksione në 3 vite u kap 317 kg. Si u kapën 2 shqiptarët në Ekuador me 350.000 euro në valixhe, 613 kg kokainë, Shqipëria kërkon info nga Italia, si kalojnë në Livorno. Falsifikimi pranga pronarit të Kristalit, 4 vjet mbyllur jep të diploma. Mundësia për emigrantët, Greqia lekson procedurat për nën shtetësinë, çfarë ndryshon? Gazeta Dita, i çmendur apo vrasës gjakftot? Dy analiza për deklaratat monstruoze të njësh kryeministri dhe heshtja kriminale organit akuzës. A ka friksa Liberisha vetëm nga kanuni? Përse Arta Marku nuk urdhëron procedim për dalldinë antishqiptare që ka sjellë më shumë drama se kushdo për këtë vend? Se vetëm ia frikë që ka Saliu është humbja e kontrollit mbi pushtetin. A duhet të jetë pafund mosprekja e tij pavarësisht krimeve të faktuara me zë dhe figurë? Diploma false pranga Metit të Kristalit. Kush është studentja që e futi në kurs? 7 mars i jeta një mësuesi që punon prapa malit të Dajtit. Aluizni 1097 persona që kanë gati tapit në Elbasan. Si punësuan rusët ish ndihmësin e Trump për të lobuar PD në Washington. Loja rrezikshme me paktin detar, kush po përpiqet të dobësoj pozitat politike të Ramës nëpërmjet vonesës dhe pse jo edhe dështimit marrëveshjes së rëndër qeveritare. Që kur u kap kokaina luli thot Supermarina, deti 10 sugjerime që të mos përsëriten gabimet. Gazeta Tema, investigimi amerikan që varros Lulzim Bashën, rusët kanë financuar lobimin e PD-s në Washington.
Një e treta e punësimeve në administratë të paligjshme, antena brenda familjes grigja xheloze për femrat ukrainase të lulit në SBA. Si e vrau gjyshi i Sali Berishës priftin e fshatit, një kujtesë për kanunorin Sali. Dosja e Adriatic Lallës, blerje pronash nga vrasës dhe skema kriminale që e bëri miliarder. Astrid Patozi sfidon Lulzim Bashën të presë në çdo ekran, portale, gazet për të folur për thasët me euro për çdo leje ndërtimi. Akuza e fortë e gazetarit, si e mbylli dosjen e Arbër Kuliçit, çekajt i besuar i Lallës, Besim Ajdarmataj. Mero Baze, një shpjegim me gojën e Sali Berishës për të dëshpëruarin nga reforma në drejtësi. Andi Bushati, ju dridhni zinxhirin, un kam pushtetin. Bedri Islami, nëse nuk është i çmendur, është vrasës gjakftoft. Ilirian Blosh, Mjot Tigri, PD-s, Lëre Rehat Malon. Gazeta Mapo, droga në banane, menaxheri, ngarkesa u hap në Livorno, dogana sinjalizoi për probleme. Donald Lushaj, menaxheri i kompanisë Arbri Garden, thotë se ngarkesa e bananeve të porositura në Kolumbi u vonua 2 javë pasi ishte hapur në portin e Livornos në Itali, të cilët dërguan dhe një email te Arbër Çekaj. Agjenti doganor sinjalizoi për probleme me kontenierin. Agjentët e DEA-s zbarkojnë në portin e Durrësit, edhe pse dy kontenierat e tjerë të Arbri Garden rezultuan të pastër. Debati në PD, Basha Patozit distancohu nga personat me rekorde krimi. Ish deputeti të presë për ballafaqim. Nën Shkodra nën ujë, Vlora dhe Durrësi në alarm. Largimi i trurit te Ballkani Perëndimor. Vota e Shqipërisë kundër nuk e ka zemëruar Izraelin. FMN, qeveria të ndalë koncesionet e programit 1 miliard euro. Sa mirë që nuk e kemi një lëvizje para komuniste si ajo e 5 yjeve në Itali. Pse nuk më skandalizon rikthimi i fashizmit në Itali? Angela Merkel shton shpejtësinë. Çështja me Çollari përplasje fort mes ministrës Gjaçka dhe opozitës, kur Alipo Drimja i shkruan ta gollit për dhimbjen e të birit Lumin. Panorama Sport, PSG-ja e vogël Ronaldo Kolosi Real Championship. Takaj në Zvicër zbulohen pra paskenat për Skënderbeun, 3 vite pezullim dhe gjop 250.000 euro për të evituar dënimin ekstrem. Takime me përfaqësues të studios ligjore, zbardhet garancia që ka marr klubi. Ish kapiteni Daiu gaf me Starovën duhet sistem anglez te Partizani. Sulmuesi Bakaj replikon me Gjicin, Kuksi doli i fituar nga unë. Kritikat, veshjet pikante, Mustafa Nano kritika Bora Zemani dhe Ilda Belerit. Europa, Kuksi dhe luftëtari bëjnë diferencën, llogaritme ndeshje direkte, renditja pas 23 javësh fundos Partizanin. Juventus Allegri zbardh planin kundër Tottenhamit. Sport Express, historia nuk blihet. Reali triumfon në Paris aty ku nuk fitonte askush prej 2 vitesh. Cristiano Ronaldo shënon për të 9-ën ndeshje rresht në Champions League. Ëndrat e Sheikëve marrin fund edhe këtë sezon pa iu ofruar trofeut, pavarësisht nga shpenzimet marramëndse për Neymarin me shok. Prova e zjarrit për Juve në Angli duhet fitore. Pochettino, Tottenhami im nuk luan për barazim. Allegri konsideron një finale, por nuk dua shtesa. Sot në Manchester Taulan Xhaka ëndra ime të luajnë një ekip me granitin. Mici, edhe kupa vjen në Korçë. Policia terrorizon ultrasit në Korçë, ka revolt. Mbrojtësi i majtë është i bindur se mbyllja e sezonit do të jetë fantastike dhe paralajmëron rivalët. Këtë vit korçarët nuk do të gabojnë asnjërin kompeticion. Transferimi, Baka i largohen pa pengje, titullin e fitojnë në Bielorusi. Partizani, Dalipi e nis mbar, Edgar Çani kthehet në stërvitje. Vllaznia, morali në qiell, Shkodranët marrin premio mister.